ka 7 lartësi dhe tani The Bishop me Fahro Alihodzicin I cili me përvojën e tij më pas edhe ky rolling fantastik me shpin hapje e vin pikë të re atë skuadrë gjerë për Altin Morina në qarkullimi topit dueli Alihodzic me Drilon Ajrizin shkon vet Alihodzic për asë të mbyllet pjesa e parë Kastrati Altin Morina Sulman qa pasimi bugur fantastik Meriton Ismailin I vjen në ndihmë edhe Fahro Alihodzic, Alihodzic në gjysmë distancë provon Gjuajsën. Deviza mashtruese ti Alihodzic mbi Zanela I provon Gjuajsën shanan anjer Fahro Alihodzic. Jones. Pasimi për Alihodzic, banuar për Alihodzic. Arin mashtrojnë mjaft mirë Zanela I Alihodzic me të majtën e Morina. Çelaj pak më herën e treshë. Morina lëviz bukur, pasimi shumë I bukur për Alihodzic. Kref, më duhet të mbyllë Kolevic, Alihodzic I papengua me gjuhet I kref për që nuk realizoj Nixon Për Alihodzic, banuhet për të mbyllë Zenela I banuhet Arin li të tjerohet, pasime shumë I vjen për Alihodzic Kërcim luftëtari Lek Andrejaj Vazhdon të dominon në kërcime në sur Opa, sa bukur atje Alihodzic për Fitzpatrickun Alihodzic nga gjysmë distanca Adam Grant Fahro Alihodzic e tërheq Andrew Gordonin jashtë lufton atje 45 deri në fund në thellësit e Fahro Alihodzic I Altini dhe pas Dëshjan Graf 3 sekunda ku për bashkimin Graf gjena pëshiron Fahro Fahro Alihodzic Lek Ndrejaj ashtëron për mrekulli Dëshjan Graf Pasimi brenda, Fahro Alihodzic, Lek Ndrejaj, Piraj, pasimi brenda, Alihodzic, provon dhe shënën, me Lek Ndrejaj, Alihodzic, brenda, shfar blokade, Alihodzic më pase për mirësën vetën, pasimi perfekt për Fahro Alihodzic, Nixon, dhe për timi ti, por nuk do shënim, Fahro Alihodzic, Alihodzic, ja delë, realizë, sistemi defanziv që po përdor trajneri Kërveshi. Alihodzic, ja shumë që e pati skuadra bashkimit, beja shumë serioze në organizimin edhe të sulmit, me cili pati probleme në... Graf, një minutë gjysëm, 90 sekunda dhe fundit, piksa I pati në pjesën e parë. Alihodzic. Realizon Parazimi